Kan. Më kanë ditur full, s'po të kuptoj. Marrëm të fund se po të ne po të imam ti s'po. Bjer flej oj mo. Po mos të shoh, mo. Hey. Mo. Apo na ulësh mua apo tre? Po, okay. Përgjigjen s'ma ktheve. Po. Ha? Po. Çka po? Qa po? Po, ta është jeshtë. Jo këto, qa të vejta? Thove, ma është pjesë në zashtë po. Jo, mësë me prakë t'ja po, mësë s'ki kur farë nevoja. Pes, trës... Kan? Ta është pjesë. Unë e në homës jam. Qa? Ti e magit, të skrasosh me kërkan, në është... Po, normal që skrasosh, në apetem bile. Leu. Hello. Ku je vetë mare? Hello. Kom sa këtu. Hello. Vaz më mom. Sa jemi ka të thoni më degi. Të pokin. Qatë unë së të pasë sansë në ka kryt më nëjëzëm. Mikrofonin bardë. E pëse këto unë së përshëtëni me bogjera. Bëllë i të për drejtë. Se ti më dojë një hapë, ti të dojë me që në hapë. Por zotën, kush për full. Hello. O nalë barti këqyri qëta kratë një me? Kratë mëj? Ha? Kush urdu? E të i po. E të i po, mëj? E të i po. E që kish kush urdu? Magja jo bëcu. Ha, që... Magje ty... Ma shpirë të. Pik. Ditë linjën e gjallit e kom e nuk në aroma. Oke. I prejnë kucën të përbrejnë në bajtë. Nik, pash zote, Nik se janë të vlejtë gjusma. Hilaju që atë shtrinë, njësër kini kohë, për në poli për me kesh. O, shtarë, ma kërnohë që që të zemë. A, mi ka shtë një e dhe. Ja. Seriozë njerë, su të ju kule në omjo për hajgore. Hilaju, se seriozë nështë. O, me të gopa. Së që bonë, në të zgjona. Jeni më nashtë e jetu me nëse shumë pak, a ma moment që të të vëmba që unë ti jetu një ekstra. Ti, unë e s'fulla, kja piskoti.